Për shëndetje zonja e zotri, mirë se vini në Skan Markets, do të njemi edhe sot me curin e tregjeve kryesore, përsa i përgjetë sesionit partë të kësajave, ku në shumicën e tregjeve vjetre një qëtësi me gjitha të, i me sitot për presin disa zhvillime më vonë gjatë sa jave, për para se të ripozicionoj në tregje me gjitha të bje në sy, një rënjë ndjesh me tregu të kriptomonedave për gjatë ditë së sotme, dhe humbjet jam për akoma më shumë në orët e pas dites, ndërsa në tregun e brëndshë monetar, vjet një forcim i mëtej shumë i lekut për balë monedave kryesore nërkomtare, por me gjitha të fitimet janë më të guvizuar ose më të pak të akrasuar me javën e kaluar. Por fillimisht do të shojmë zhvillimet kryesore nga vendi që gjithashtu kanë bëjnë me eron dhe me eroizimin e ekonomisë shqiptare dhe referuar dënave eroizimi sektorit bankari u rikëthu e rritjes në 3 mjorin e 3 të këti viti si pas dënave të bankës e Shqipëris totali aktiveve në valuta rriti vlerën e 1.011 trilion lekve në rritje me më shum shumë se 50 miliard lek, krasuar me 3 mjërën e 2 të vitit vlerë aktiveve në valutë ka rritur një rekord të rihistorik, duke galuar lek vlerën që ishte shnuar në të njëtën periud të vitit kaluar. Aktivet në valutë përbëjmë 52.65% të totalit aktiveve të sektorit bankar në vendin tonë në rritje nga nivelli i 51.5% i 3 të dytë, por në rronje krasuar me nivelin prej 53.1% që registroj në të njëjtën periud të vitit kaluar, me gjitha të vlera dhe pesha specifike aktiveve në valutë janë dikuar në djeshëm nga zhvlerësimi euros në kursin e këmbimit në raport me leku në mënyrë të veçant në 3 e dytë të këti viti, duke lëgaritur që kursi euros shënonte një zhvlerësim vjetor vërra vërsisht 9% në fundë të 3 të tret, vlerë aktiveve në valutë ka pësuar një rënjë të ndjeshme se rezultat i efektit të kursit të këmbimit. Rritja e nivelit e rojzimit të aktiveve në kele dhe lidur në ngusht me rritje në vazhdueshme të detyrimeve kresisht të depozitave në valut të dhe edhe në mënyrë dhe qandë në monedhën europiane. Tani do të shojë me curin e tregjeve, të të një si që do ditë me tregun e brëndë shumë valutor, ku sërish vionit e ndensë në rritje dhe lekt për monedhën vendas e lekun që që ditë, vion të registrojë të reja rekordë. Dhe duket se moneda europiane po stabilizohet uh, gjithë më shumë poshtë 102 uh, legve në blerje nga uh, agendë dhe gëmin valutorë në tregune brëndë shumë por një kosisht edhe nga sektori bankar. Në këtë mënyr, euro ka vjuar tendenësën në rënje pavarësirë se në tregjë në rëkomtare vjën të qëndroj pra nivellëve më të lartën në të pak të në 4 muaj e fundit për balë dolarit amerikanë në mbi 1.09. Në anën tjetër përsa e përket këmbimit uh, lekut me monedat kryesore në kombëtare. Forcimi në raport me Euron ka bërë që moneda jonë forcohet edhe për balë monedave të tjera kryesore e veçanë rrisht për balë dolarit Amerikan, dërsa poundi Britanik po shfaq një lojë rezistence për shkak se shka është forcuar për balë Euros dhe dolarit në tregje në rëkombëtare në këtë mënyrë leku, po trektojt në nivellet më të lartë atë pakton që nga mesi i muajt korik të këti viti, kërë ekonomia jonë përbale me një flukt shumë të matë të euros përshka këtë nëmërit lartë të vizitorve që për vitin 2023 do tjetë një rekord i rritë duke të galuar 2022. Në e curin e monedave kryesore për balekut, fillimisht dolari ka umbur 0.12% në blerës, kuotohet në 92.9 lek në blerit duke registruar nivelin bosht në dhe tre lekve, me euro ka umbur 0.2% ku në 101.54 lek, poundi, undi britanikë është në rënjet të lek, me vetëm 0.01% dhe këmbet me 117.21 lek. Franga zivzerane në anën tjetër është rritur lek me 0.09% vlerës, këmbet me 105.25 lek edhe franga, vion të rektohet në nivellet më të ulta disa mujore në raport me monedën tonë, ndërsa dolari australianë është në rritje me 0.08%, këmbet me 61.23 lek, Ndër përsa dolari kanadez ka umbër 0.16% në vlerës duke e mafruar, më shumë nivelit të 68 lekve nga rretë 72 lek që kuotoj në filim të muajt nëntor. E ndërko përsa e përketet surisë monedave në tregje nërkomtare, për gjatë ditë ose sot me vjetre një dobesimi lek të dolarit Amerikan që vjon të rektohet pra nivelit më të ullët në thuajse 2 muaj e gjysëm.